Gjatë primejit të mbrëmjes, Benita merr vendimin që trondit jo vetëm Tonin, por edhe gjithë shtëpinë. Ajo del hapur dhe deklaron se lidhja me saj dhe Toneit ka marrë fund përfundimisht. Me një ton të ftohtë dhe të vendosur, Benita shprehet se nuk mund ta vazhdojë më këtë marrëdhënie, pasi ndjenjat e saj nuk janë aty ku duhet të jenë. Ajo tregon se zemra e saj është diku tjetër dhe se prej kohësh ka ndier një shkputje emocionale nga Tonei. Sipas Benitës, ajo ka tentuar ta kuptojë veten dhe ndjenjat e saj, por ka arritur në përfundimin se ajo nuk e do Tonin fare. Benita thekson se gjithçka që ka pasur mes tyre ka qenë vetëm një pëlqim kalimtar. Një situatë momentale që nuk u kthye kurrë në dashuri të vërtetë. Në fjalën e saj, Benita shpjegon se nuk dëshiron të vazhdojë një lidhje të re me vetëm për sy të publikut apo për lojë, duke shtuar se nuk do t'i gënjej as veten dhe as Tonin. Ajo thot se ka qenë e sinqertë deri në fund dhe se tani po flet hapur, edhe pse e di që fjalët e saj mund të lëndojnë. Për Benitën, më e rëndësishmja është të jetë e vërtetë me ndjenjat e saj dhe të mos mbajë dik pranë pa e dashur. Ky moment krijon një atmosferë të rëndë në shtëpi, pasi Tonei duket i habitur dhe i prekur nga deklarata e saj, ndërsa banorët e tjerë ndjekin situatën në heshtje. Vendimi i Benitës sjell reagime të shumta dhe komente nga të gjithë, duke u kthyer në një nga momentet më të forta të primejit. Me këtë deklaratë, Benita i jep fund çdo dyshimi dhe e mbyll kapitullin me Tonin, duke lënë pas një histori që nisi me pëlqim, por përfundoi pa ndjenja. Primei vazhdon mes tensionit dhe pikpyetjeve të shumta, ndërsa publiku pret të shohë se çfarë do të ndodhë më tej pas këtij vendimi të prerë. Benita përfshihet në një debat shumë të ashpër me Albën, ku tensioni rritet nga minuta në minutë dhe atmosfera bëhet tepër e rëndë. Ajo shpërthen me tone të forta dhe e akuzon Albën se është një vajzë shumë e keqe, duke thënë se sjelljet e saj janë provokuese dhe plot mungesë respekti. Sipas Benitës, Alba e kalon çdo kufi në debat dhe përdor tema që nuk duhet të përmenden kurrë, sidomos kur bëhet fjalë për familjen. Gjatë përplasjes, Benita ndalet në mënyrë të prerë dhe i thot Albës që të mos ia përmend më nënën, duke e bërë shumë të qartë se kjo është një vijë e kuqe për të. Ajo shprehet se përmendja e nënës është ofendim i rëndë dhe se nuk do ta tolerojë më asnjëherë një gjë të tillë. Benita tregohet shumë e acaruar emocionalisht dhe reagon me nervozizëm të madh, duke e kërcënuar verbalisht Albën që të ndalojë menjëherë. Debati vazhdon me fjalë të forta nga të dyja palët, ndërsa Benita thekson se nuk do të lejojë askënd ta prek në pika kaq të ndjeshme. Ajo shprehet se Alba po e bën qëllimisht për ta nxjerrë nga vetja dhe për ta provokuar, por se ajo nuk do të heshtë më. Situata përshkallëzohet dhe krijon një klimë shumë të tensionuar në shtëpi, ku banorët e tjerë mbeten të habitur nga ashpërsia e debatit dhe nga fjalët e rënda që hidhen mes Benitës dhe Albës. Gjatë spektaklit të mbrëmjes, në primen e sotëm, Edi vendos të flasë hapur dhe përpara të gjithëve i shpreh pëlqimin Albës. Momenti krijon shumë emocion në studio dhe në shtëpi, pasi askush nuk e priste që ai të bënte një deklaratë kaq të drejtë për drejtë. Edi i drejtohet Albës me tone të qeta dhe të sinqerta, duke thënë se prej kohësh e ka vëzhguar sjelljen e saj dhe se ajo i ka lënë përshtypje shumë të mirë. Ai thekson se Alba është një vajzë e mirë, e sjellshme dhe me karakter, duke shtuar se e vlerëson mënyrën se si ajo sillet me të tjerët dhe si i përballon situatat e vështira brenda shtëpisë. Edi shprehet se ndjehet rehat pranë saj dhe se me të mund të flasë lirshëm, pa u ndjerë i gjykuar. Sipas tij, Alba ka diçka ndryshe nga të tjerat, një qetësi dhe sinqeritet që e kanë afruar gjithnjë më shumë. Në deklaratën e tij, Edi shkon edhe më tej duke thënë se ka dëshirë të lidhet me Albën dhe ta njohë më mirë, jo si lojë, por me seriozitet. Ai e bën të qartë se nuk po flet nga momenti, por nga ndjenjat që janë krijuar me kalimin e kohës. Alba dëgjon e surprizuar, ndërsa banorët e tjerë reagojnë me habi dhe kurreshtje. Ky moment sjell një kthes të re në dinamikën e shtëpisë, pasi deklarata e Edit hap një kapitull të ri dhe ngre shumë pikpyetje për vazhdimin e marrëdhënies mes tij dhe Albës. Atmosfera në prime bëhet edhe më e tensionuar, ndërsa publiku pret të shohë se si do të reagojë Alba dhe çfarë do të ndodhë më pas mes tyre. Alba përfshihet në një debat të ashpër me lëndrimin, ku tensioni rritet shpejt dhe situata bëhet gjithnjë më e rëndë. Ajo i drejtohet atij me nervozizëm të dukshëm dhe i thotë se, sipas saj, ai nuk sillet si burr, por vazhdon të merret me lojra fëmijësh që nuk i shkojnë përshtat situatës dhe moshës së tij.
Alba thekson se sjelljet e lëndrimit janë të papjekura dhe se ai shpesh bën veprime që nuk kanë asnjë kuptim, vetëm për të provokuar ose për të tërhequr vëmendje. Debati ashpërsohet edhe më shumë kur Alba përmend faktin se lëndrimi i ka prishur Arushin e saj, gjë që për të ka qenë e papranueshme. Ajo shprehet se ky veprim e ka acaruar shumë, sepse për të Arushi ka një domethënie të veçantë dhe nuk është thjesht një lodër. Alba e akuzon lëndrimin se e ka bërë këtë me qëllim vetëm për ta nxjerrë nga vetja dhe për ta prekur aty ku e di që e lëndon. Ajo vazhdon duke i thënë se sjellje të tilla tregojnë mungesë respekti dhe pjekurie, dhe se nuk mund ta marrë seriozisht dikë që sillet në këtë mënyrë. Alba e bën të qartë se nuk është e gatshme të tolerojë më veprime të tilla dhe se është lodhur nga këto lojra që, sipas saj, nuk çojnë askund. Debati mbyllet me një klim të rënd mes tyre, ku tensioni mbetet i pranishëm dhe marrëdhënia mes Albës dhe lëndrimit duket më e krisur se kurrë. Gjatë primejit të mbrëmjes, Benita merr vendimin që trondit jo vetëm Tonin, por edhe gjithë shtëpinë. Ajo del hapur dhe deklaron se lidhja mes saj dhe Toneit ka marrë fund përfundimisht. Me një ton të ftohtë dhe të vendosur, Benita shprehet se nuk mund ta vazhdojë më këtë marrëdhënie, pasi ndjenjat e saj nuk janë aty ku duhet të jenë. Ajo tregon se zemra e saj është diku tjetër dhe se prej kohësh ka ndier një shkputje emocionale nga Tonei. Sipas Benitës, ajo ka tentuar ta kuptojë veten dhe ndjenjat e saj, por ka arritur në përfundimin se ajo nuk e do Tonin fare. Benita thekson se gjithçka që ka pasur mes tyre ka qenë vetëm një pëlqim kalimtar. Një situatë momentale që nuk u kthye kurrë në dashuri të vërtetë. Në fjalën e saj, Benita shpjegon se nuk dëshiron të vazhdojë një lidhje të rreme vetëm për sy të publikut apo për lojë, duke shtuar se nuk do t'i gënjej as veten dhe as Tonin. Ajo thotë se ka qenë e sinqertë deri në fund dhe se tani po flet hapur, edhe pse e di që fjalët e saj mund të lëndojnë. Për Benitën, më e rëndësishmja është të jetë e vërtetë me ndjenjat e saj dhe të mos mbajë dikë pranë pa e dashur. Ky moment krijon një atmosferë të rëndë në shtëpi, pasi Tonei duket i habitur dhe i prekur nga deklarata e saj, ndërsa banorët e tjerë ndjekin situatën në heshtje. Vendimi i Benitës sjell reagime të shumta dhe komente nga të gjithë, duke u kthyer në një nga momentet më të forta të primejit. Me këtë deklaratë, Benita i jep fund çdo dyshimi dhe e mbyll kapitullin me Tonin, duke lënë pas një histori që nisi me pëlqim, por përfundoi pa ndjenja. Primei vazhdon mes tensionit dhe pikpyetjeve të shumta, ndërsa publiku pret të shohë se çfarë do të ndodhë më tej pas këtij vendimi të prerë. Klodi dhe Eliona përfshihen në një moment shumë të tensionuar që trondit ambientin dhe kap vëmendjen e të gjithëve. Situata nis me një afrim të Elionës drejt Klodit, por reagimi i tij është i menjëhershëm dhe shumë i ashpër. Klodi tërhiqet mbrapa, duke krijuar distancë mes tyre dhe me zë të lartë i kërkon asaj të mos e prek më. Atmosfera bëhet menjëherë e rëndë dhe e ftohtë, ndërsa fjalët e tij bien fort në veshët e të pranishmëve. Me një qëndrim të acaruar dhe gjeste nervoze, Klodi vazhdon duke i drejtuar Elionës fjalë fyese, duke i thënë se ajo nuk është vajzë e mirë dhe se nuk dëshiron asnjë kontakt me të. Tonet e tij janë të prera dhe plot nerv, duke treguar se ai ka humbur çdo durim. Eliona mbetet përballë tij, dukshëm e prekur nga këto fjalë, ndërsa përpiqet të kuptojë pse situata ka marrë këtë kthes kaq të ashpër. Klodi nuk ndalet dhe e shtyn më tej konfliktin duke i kërkuar Elionës të largohet, duke i thënë të ikë dhe të zhduket nga aty. Këto fjalë e rëndojnë edhe më shumë situatën dhe krijojnë një moment shumë të sikletshëm për të gjithë banorët që janë dëshmitar të skenës. Disa prej tyre shikojnë të habitur, ndërsa të tjerë shmangin vështrimin duke ndier peshën e konfliktit që po zhvillohet para tyre. Eliona ndihet e fyer dhe e poshtëruar nga mënyra se si po trajtohet. Ajo qëndron për disa çaste pa folur, me një shprehje të ngrirë në fytyrë, ndërsa tensioni ndihet në çdo cep të ambientit. Klodi, nga ana tjetër, vazhdon të qëndrojë i ftohtë dhe i distancuar, duke bërë të qartë se nuk dëshiron asnjë komunikim të mëtejshëm me të. Ky moment shënon një pikë thyrjeje mes tyre. Fjalët e rënda, largimi i ashpër dhe qëndrimi përbuzës i Klodit lën pas një atmosferë të mbushur me nervozizëm dhe zhgënjim. Konflikti nuk është thjesht një debat i momentit, por një përplasje që lë gjurmë dhe që pritet të ndikojë në marrëdhëniet e tyre edhe në vazhdim, duke e bërë situatën edhe më të tensionuar në ditët që do pasojnë. Benita dhe Alba përfshihen në një debat të fortë që shpërthen papritur dhe merr për masa të mëdha.
Situata nis me tension të akumuluar prej ditësh, por këtë herë Benita nuk përmbahet më dhe vendos t'i përgjigjet drejt për drejt Albës. Me tone të ashpra dhe zë të ngritur, Benita i drejtohet asaj duke i thënë se Zhulsia nuk është ajo, por vetë Alba. Këto fjalë bien si bombë në ambient dhe krijojnë menjëherë një atmosferë shumë të rënë. Alba mbetet e habitur për një moment, por debati nuk ndalet aty. Benita vazhdon, gjithnjë e më e acaruar, duke akuzuar Albën se flet kot dhe se mundohet gjithmonë të duket superiore ndaj të tjerëve. Ajo shprehet se është lodhur nga komentet dhe ironitë e vazhdueshme dhe se nuk pranon më të ofendohet në heshtje. Tensioni rritet dhe fjalët bëhen gjithnjë e më të drejtpërdrejta. Në kulmin e debatit, Benita e rëndon edhe më shumë situatën duke i thënë Albës se duhet të lahet, sepse sipas saj i vjen erë e keqe. Kjo deklaratë ndez akoma më shumë gjakrat dhe shihet qartë se konflikti ka kaluar në nivel personal. Alba reagon menjëherë, e prekur dhe e revoltuar nga këto akuza, ndërsa fytyra e saj tregon nervozizëm të thellë. Banorët e tjerë ndalen dhe i shikojnë të dyja, ndërsa askush nuk ndërhyn menjëherë. Debati vazhdon me zëra të lartë, gjeste të forta dhe një klim të rënduar që mbush gjithë ambientin. Në fund, përplasja mes Benitës dhe Albës lë pas një ndarje të ftohtë dhe një tension që ndihet ende në ajër. Duke treguar se marrëdhënia mes tyre është dëmtuar seriozisht dhe situata nuk duket se do qetësohet shpejt. Alba dhe Benita përfshihen në një debat të gjatë dhe shumë të tensionuar, i cili nis nga një situatë e thjeshtë, por që shumë shpejt përshkallëzohet. Alba, e irrituar nga gjendja e ambientit, i drejtohet Benitës me tone të forta dhe i thotë se duhet të shkojë të pastrojë vendin, sepse sipas saj shtëpia është bërë rëmuj dhe duket si zhulës. Këto fjalë bien rënd dhe krijojnë menjëherë një atmosferë të rënduar. Benita reagon menjëherë. Ajo acarohet nga mënyra se si Alba i flet dhe e merr si fyrje personale, jo thjesht si vërejtje për pastërtinë. Tonet e saj rriten dhe shihet qartë se nuk është e gatshme ta pranojë këtë mënyrë komunikimi. Ajo ndjehet e nënçmuar dhe e trajtuar sikur të ishte më pak e rëndësishme se të tjerët në shtëpi. Debati vazhdon me shkëmbime fjalësh gjithnjë e më të ashpra. Alba këmbën ngul në qëndrimin e saj, duke thënë se Benita nuk kontribuon mjaftueshëm dhe se gjithmonë lë pas rëmuj. Ajo shprehet se është lodhur duke parë të njëjtën situatë çdo ditë dhe se dikush duhet ta thotë hapur. Sipas saj, shtëpia është e përbashkët dhe secili duhet të marrë përgjegjësi. Nga ana tjetër, Benita ndihet e sulmuar dhe e akuzuar padrejtësisht. Ajo thotë se nuk pranon urdhra dhe as mënyrën përçmuese me të cilën Alba i flet. Acarimi i saj shtohet dhe fytyra i tregon qartë nervozizmin. Debati nuk mbetet më vetëm te pastrimi, por kalon edhe në çështje personale, ku të dyja nënkuptojnë pakënaqësi të mbledhura prej kohësh. Banorët e tjerë ndalen përreth dhe e ndjekin situatën në heshtje, ndërsa tensioni në dhomë bëhet gjithnjë e më i rëndë. Askush nuk ndërhyn menjëherë, pasi përplasja mes Albës dhe Benitës është e fortë dhe plot emocione. Zërat ngrihen, gjestet bëhen më të ashpra dhe atmosfera ndizet edhe më shumë. Në fund, debati lë pas një ndarje të ftohtë mes të dyjave. Acarimi i Benitës nuk shuhet lehtë, ndërsa Alba qëndron e palkundur në atë që tha. Situata mbetet e tensionuar dhe kjo përplasje shihet si një nga momentet ku marrëdhënia mes Albës dhe